pasioni dhe dashuria për gatimin nuk shteron asnjëherë. Ai fillon që kur je re edhe deri në mosh të thyer. Dhe është një mesazh që unë dua t'ja u përcjell edhe vajzave, nuseve të reja e të gjitha anëvisave që duhet ta dashurojnë gatimin, sepse është diçka e bukur, diçka çlodhëse, diçka argëtuese. Ma kjo eksperiencë do majnë mend shoqet e mia me cilat kena bashkëpunuar njëra me tjetrën. Nuk ishim nga njëti qytet, ishim nga zona të ndryshme të Shqipërisë. Mësuam edhe disa gjëra të reja nga gatimet e këtyre krahinave. Momentet janë të bukura. Çdo herë që kemi ardhur këtu, kanë qenë momente shumë bukura. Qeshni, qeshni gjithë, asnjë zbulohet. Spektakli më i veçantë dhe më i dashur për ju. Gjyshet milionere sonte shënon dhe fundin e tij. Për 10 javë të paharrueshme, 9 gjyshet më të famshme në Shqipëri sollën aromën e ngrohtë të gatimeve shqiptare, duke përcjell kështu nga prova në provë dashurinë dhe përkushtimin e tyre. Shumë qëndruar. Faleminderit. Po keni rikujtuar të gjitha ato shijet e gjyshes realisht që shkonim në fundjavë dhe na gatuan. Kësa i thonë të tradhtosh grua, të të ngrënë. Ishte nga ato eksperiencat shumë veçanta të mbushur me kaq shumë nostalgji. Është vështirë të gjesh edhe një pasteqëri sot kësaj dite, një kek kështu, por sidomos kaq të butë. Me të vërtetë është një gjë mrekullueshme që të kesh gjyshe në jetën tënde. Në këto 9 javë, ato u mirëpritën shumë miq dhe festuan bashkë me ta, duke bërë akoma dhe më të bukur këtë rrugëtim. Tjetër banda, tjetër dua, si t'ja bëj ama. Ta marri vesh lymi që fletë që ti përterën që të përpesh. Bëzari gjyshes, fundjarje më tregon. Pas 9 javësh, sonte, Lefteria, Teuta dhe Vusha, tre gjyshet tona të shtrenjta, do të garojnë përballë njëra tjetrës dhe vetëm njëra prej tyre do të shpallet fituesja e gjysheve milionere 2. Gjyshet tona çfarëdo lloj gjyje të gatuajnë është e përkryer, por kjo me tërmend është emocionuese. Për të parë që provoj këtë recetë dhe është megjithëse një diçka shumë. Peta e Shkodrës mendoj duhet i shtohet ruazave të kulinarisë shqiptare. Dhe do të shtohet. Faleminderit. Të rit dhe të rejat kanë marrë diçka pozitive që ta ruajnë ashtu si kemi rujt na ato vlerat e gatimit të gjyshëve tona, të ruajnë edhe ato vlerat e gatimeve tona që të shkojnë brez pas breze dhe të mos humbasin këto gatime. Lefteria, Teuta dhe Vusha do të cilin në studion ton gjithë shijen e traditës të qytetit të tyre, për ta bërë këtë një natë të paharruar. Mesazhi për gjyshet milionere është që tradita vazhdon. Por cila do të jetë fituesja e edicionit të dytë të gjysheve milionere? Jam gati për të filluar sfidën e fundit, finalen, duke dhënë më të mirën time, gati me shumë emocione. Këtë do ta mësojmë sonte, vetëm në Gjyshet Milionere. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në këtë natë finale të edicionit të dytë Gjyshet Milionere. Mirë se erdhët, mirëmbrëma të gjithëve. Mirëmbrëma dhe ti Ervin. Oh, mirëmbrëma Romir. Mirëmbrëma dhe gjithë shqiptarëve që na ndjekin nga ekrani. Për hir vërtetës, për 9 javë, 9 gjyshet tona kanë qenë mes nesh, kanë gatuar me shumë dashuri, me shumë pasion, e kanë sfiduar njëra tjetrën me gatime në kuzhinën e tyre tradicionale nga më të paimagjinueshmet për të arritur sot, për hir vërtetës, në natën finale. Sigurisht.
Sigurisht nata finale e cila është nata më e rëndësishme pa diskutim. Edhe siç jeni edhe ju në DNA pa diskutim që duhet ta keni ndjekur deri javën që shkoi. Javën që shkoi ishte një gjysmë finale po ashtu shumë e fortë, shumë e fuqishme, nga e cila dolën tre gjyshe. Dhe këto tre gjyshe tashmë janë në finale, janë sot në këtë natë të bukur, janë do të jenë në një dy luftim ose më saktë do të jenë në një tre luftim, sepse janë tre gjyshe. Kok më kok, më kok, se janë tre koka, po dhe do të përplasin me njëra tjetrën, sigurisht do të përplasin kuptimin e gjyshe, gjyshet nuk i përplasin. Përplasin kuptimin e mirë të fjalës, kuptimin e konkurrencës pozitive, sigurisht. Me pjatat e tyre të veçanta, shumë të veçanta, të zgjedhura Enkas për këtë finale të sotshme. Dhe me qira fjala tek pjatat speciale. A diti Ervin për shkakun se kush është përbërësi sekret që do të përdorin tre gjyshet tona finaliste sot në pjatat e tyre? Do jetë... Ajo, po e po. Po më them, kush me ndonë ti? Kush me ndonë ti? Edhe kjo mund të jetë, por nuk është tamam kjo, Ervin. Ha? Në thuaj një përbërës, ka me ndonë ti? Jo. Jo, as kjo. Besoj se e treta e vërteta do t'a gjesh. Ha? Kush është? Dashuria. E gjeti edhe me qira fjala, më do gjithë skenarin, sepse duhet thosh se disa opcione, po gjithsesi, po është vërtet. Është vërtet. Për te shakas, gjyshet tona, domethënë janë karakterizuar gjatë gjithë edicionit nga dashuria, nga energjia pozitive, nga një lloj konkurrence, domethënë që vetëm emrin e kishte konkurrencë, sepse në fakt ato nuk është se u siç tham pak më parë, nuk është se janë përplasur. Ato janë shoqe, vazhdojnë kafen ta pinë bashkë, edhe unë jam i sigurt që do vazhdojnë ta pinë po bashkë, pa diskutim, edhe pavarësisht se ne kemi thënë me shaka, unë jam shumë i sigurt që ato do të hapin një lokal që do ta menaxhojnë bashkë. Ato do të hapin një kafene, një edhe me qera fjala, po e zjas ka shumë sa të zënë vend gjyshet, sepse kanë ardhur aty dhe janë edhe me të afërmit e tyre. I kemi në balkon. Kështu që le të përshëndesim gjyshet tona në balkon. Le të përshëndesim. Ju duam shumë gjyshe. 6 Julieta tona dhe ne si dy Romeo këtu poshtë balkonit. Patjetër. Ju përshëndesim gjyshe. Po ç'drita feksin ato dritare që kanë Julietat. E pra, ja, Romir, po mirë, e ke pyetur veten domethënë ç'? Jo, unë se pyes asnjëherë veten, unë vetëm i përgjigjem vetes, nuk e pyes asnjëherë veten. Harvin. Po ti duhet i bësh një pyetje vetes si ti përgjigjesh pastaj. Okej, hajt, më thuaj, për çfarë ke pyetur ndonjëherë veten se çfarë i hedhin gjyshet gatimeve të tyre që i bëjnë kaq speciale dhe që ne i fshim me një herë bashkë me të ftuarit me sa po ato i mbarojnë? Po e tham, të dashuria pra, është dashuria. Vetëm dashuria. Vetëm dashuria. E di çfarë mendoj unë? Çfarë mendon? Është një gjë tjetër. Ma thuaj. Është akoma më e rëndësishme. Jam shumë po vdes nga kurioziteti ta marr vesh. Gjyshet tona i bëjnë magji ushqimeve të veta, sepse pastaj kur të ftuarit ton t'i provojnë, ata i zë gjumi. I zë gjumi rat shumi, dhe pastaj vjen një princ, edhe i zjon pastaj nga gjumi, edhe pastaj ato zgjohen, pasi e kanë provuar ushqimin e gjysheve tona, dhe zbulojnë që kanë një bizele poshtë jashtë. Na dishme vëmendje miq, ja ky është efekti i gjysheve milionere tek një njeri i thjeshtë. E di pse, se unë gjyshet i dua kaq shumë, unë kam shijuar kaq shumë. I kam shijuar kaq shumë gatimet e gjysheve, sa i them drejt mua çdo të mërkurm duket sikur shoh vetëm ëndra me gjyshe. Ashtu është, aty mbahu Ervin se të ëndra janë edhe dalin sigurisht. Jo, del gatimi domethënë. Sigurisht del gatimi dhe ka të drejtë për këtë punën e magjisë, sepse Ervini në fakt domethënë është vërtet është magjepsur nga gjyshet tona, të cilat her pas here i sjellin në një sheqer parë, në një gjë kështu për të provuar, për të ngrënë, ja si ti. Me i mora dhe numrin e telefonit. Gjyshe luleta, si. E gjyshe luleta ka me ty se sot ke marr ti. Maskullove sekretin e sotshëm. Më në fund, miq, sot, natën e 10 të këtij edicioni, erdhi sheqerparja dhe për mua. Erdhi. Ky është një lajm për portalet, dhe vraponi dhe Romiri sot e ka sheqerparë. Romiri, ti sot je treguar pak e kështu, Romir, sepse Romiri sot për hir vërtetës e ka lënë për natën e fundit që mos ia kthej më tasin gjyshe luletës se nuk e takon më. Sigurisht, vazhdon të qeshë gjyshe luleta, qesh, po ngele pa tasa në shtëpi, domethënë, se nga besti theu Ervini, atë të gjashtë sot ta kthejon. Nesër. Atëherë, Romir. Duhet patjetër sepse gjithmonë bëjmë sikur e harojmë për hir të skenarit, po jemi dy, po duam të bëhemi tre. Pa diskutim. Si i tingëllon emri në frëngjisht?
Unë nuk di frëngjisht, më thënë drejtë. Joie de vivre. Ah, joie de vivre do të thotë... Gzim. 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 Eftojmë shef Gzimin. A do të dishti Romirë se si e ke emrin tënë ti për shumë? Por, frëngjisht? Romirë, atë Rosh Mirë, si të vetë frëngjisht? Vivre bien. Vivre bien, takon joie de vivre. Joie de vivre. Aha, edhe ti e rëvjen, do me thënë, si e frëngjisht? Vion de vin. Vion de vin, joie de vivre, edhe vivre bien. Do me thënë, ja, i dham edhe pak këngjyrë, do me thënë pak aromë franceze, gjyshere milionere sot. Shef Gzimi, mirë se erdhe. Mirë mbrëma. Shef, se e kështu si? Si e kështu si kur ka ardhur me bicikletë? Me pas një jeni shumë të akseleruar, ndërsa unë jam pak i prekur edhe jam shumë i emocionuar, sepse arritëm që e ndam këtë rrugëtim së bashku, normal që kapa dhe diçka nga dimensionet tuaja artistike, që përveç aktrimit keni edhe këto të dhëna tjera, Ka vini për shembull, si vini në shembull, do të ta shkruaj në një për shkakun e epikurianën, ndërsa Ervini është ke pjesa ime, do më thënë që është i disenuar të muaj që nga tuaj, ndërsa ti e ke aji që duhet shiosh, tani. Usa e të gjënë që e pikur janë, ku dhjo gjithë thomë shkonë mëndja ke mishi, ke peshku, ke shef nga që ti kërën edhe përbëzhin, pra ndaj. E pikur janë dhe gjiknur janë. Po. Tani, përveç kësaj që pjesës të prezentimit, kime dhe ati misioni shumë të çmuar që transmetuan gjyshet të ne, dhe është një mision shumë i lartë që kanë evidentuar, kanë ruajtur dhe kanë transmetuar në breza atë kulturë kulinare, e cila është pjesë e identitetit tonë kulturor. Kisha thjesht për të falendëruar për atë mision që ka transmetuar, për atë që kanë afruar në këtë ambiente, në këtë kuzhinë kaq veçantë dhe janë pasuri kombëtare, kjo është një gjë. Është e vërtetë. Një duart rokite për gjyshet tona që janë pasuri kombëtare. Këtë duart rokite Romir, faktikisht duhet t'i japim edhe gjysheve personalisht, duhet të fillojmë me prezantimin e gjysheve. Gjyshe e parë, të nderuar biq, është një gjyshe korçare, është tamam një korçark, një koçire, ashtu siç janë korçaret, siç njihen ato. Është një gjyshe në fakt e cila përfaqëson armënët ose traditën vleje të kuzhinës dhe me thënë drejtën e ka përfaqësuar dinjësisht jo vetëm kuzhinën vleje, por në përgjithësi kuzhinën dhe traditën e zonës së Korçës. Ajo është një studiuese, është një shkrimtare, është një mësuese e nderuar, kështu që zonën e zotrinj, lejoni të ftojmë një duart rokitje, gjyshen e parë finaliste për sot, ajo është gjyshe Lefteria. Sot unë ndjem shumë mirë, shumë e lumtur, shumë besim plot në gjithë përpjekjet që bëra deri tani. Ja, dhe gjyshe Lefteria, do të një sekret të vogël, vini ty edhe atyre që na ndjekin, gjyshet tona kanë ndenjur besnike të njëjtës përparse çdo javë. Kjo është gjyshe Lefteria, nuk i është ndarë kësaj përparsës me kuadrata. Gjyshet faktikisht janë çik, edhe mund të themi që janë pak supersticioze tek ajo pjesë. Jo, janë pak e shumë, vetë javë mbash një ditë përparse, domethënë. Okej, unë dua të thras tani gjyshen tonë, është gjyshja jon me moshën më të madhe që kemi këtu, por në fakt për të unë kam vënë re qoftë në gatime, qoftë në komunikim, në gjithçka, për atë gjyshe vitet janë vetëm numër, Romir. Shqipëzimi, janë vetëm numër. Është një gjyshe që vjen e freskët si një lule që unë e dua shumë, që është lulja borës ose më saktë lule bora, edhe ku më bukur se sa në Shkodër i këndohet lule borës me atë këngën eja lule borë. Kam shumë kënaqësi që të thras tani gjyshet e Udën. Ja ta ndihmoj pak gjyshet e Udën. Gjyshet e Uta me përparsen e saj të verdhë që e ka shans. Mos e ndimo kot gjyshet e Utën, se gjyshet e Uta i zbriti si vajzë dhe re ato shkallët. Njëse erë dhe gjyshe. Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje goca. Përshëndetje gjyshe. Është një natë me shumë emocione, për arsye sepse kaluam 9 faza, dhe më në fund ato emocione më shtuan kur unë hyra magjisën finalja në natën e fundit. Po e themu gjyshen tjetër, nuk e di ku është kamera. Ja, jemi këtu ke kamera 745, atëre. Gjyshja tjetër, sigurisht që është një gjyshe që me thënë drejtën, unë e kam thënë hapur që e kam gjyshen time të preferuar, kjo për arsye të cilat unë i kam shpjeguar edhe në javët në vazhdim. Ajo është një gjyshe e cila përfaqëson Çamërinë, zonën e Çamërisë. Ajo vjen nga, është me origjinë nga Paramithia, dhe me thënë drejtën, mi që jemi këtu,
për mendimin tim, është e vetmja gjyshe që vërtet, po vërtet, ka përfaqësuar kuzhinën tipike, tradicionale të zonës së Çamërisë. Atëherë pa e zgjatur shumë, ju e njini atë sigurisht, siç njini të gjitha gjyshet, unë do ta ftoj, dhe ajo është gjyshe fusha. Shumë faleminderit që fole. Mirëse erdhe. Sonde ndjem me emocion. Ke gjyshet un kam kaluar një eksperiencë shumë të bukur. Nuk kisha imagjinuar ndonjëherë që do ishte kjo eksperiencë. Synimi im ishte që të gatuaja mirë dhe të dilja ke treshet ke gjyshet. Shef Xhinin. Cila do jetë sfida e sotme për gjyshet? Tani do ta prezantojnë vetë pjatën, por sfida e sotme është tre prurje, tre pjata, tre gatime. Pjatën hyrëse ose antipastën, pjatë kryesore dhe një ëmbëlsirë. Do keni gjithë kohën e nevojshme që të shprehni sa më mirë, por mundësisht fokusohuni që sot është o sot o kur. Sa do të jetë koha që do të kenë gjyshin në dispozicion shef Gzimin? 90 minuta. 90 minuta. Dhe prezantimi do të jetë të treja do të prezantojnë përpara juris antipastën, pastaj të treja do të prezantojnë pjatën kryesore dhe pastaj në fund do të prezantojnë që mos të miksojmë. Okay. Domethënë do të bëjmë prezantimin dhe juria do të gjykojë. Përveç elementëve historik të pjatës dhe formimit të menus që do keni, edhe dekorit, edhe shije. Mirë. Në kompleksitetin e vet. Ashtu si ju kemi vlerësuar gjithmonë. Ashtu si me atë sy që ju kemi parë, me atë sy do ju shoh. Edhe tani përpara se ta finalizojmë edhe sfidën e sotme me natës finale, siç e do tradita që neve për çdo të ftuar, për çdo gjyshe ne thrasim i të ftuar nga zona që ajo i përket, edhe sot kemi ftuar një këngëtare të mrekullueshme të këngës qytetare dhe këngës popullore shkodrane, dhe ajo është Mugades Çanga. Dhe me qera fjala, unë kam dëgjuar që është edhe specialiste e tavës së krapit, apo jo? Tavë së krapit, pa tjetër, mirë mrama gjithve. Mirë se erdhe. Zohem që jam mes jush. Urdhoni, zini vën. Mirë se erdhe, Mugades. Mugades, Romiri tha që ti që nge specialiste e tavës së krapit, e? Në përgjithësi, në Shkodër, në përgjithësi krapin e bajmë shumë mirë, por unë gatuj gjithçka. Gjithçka? Edhe gjëra tjera, të dëshme të thoni, nuk mund të bëhet tavë me krapit dhe gjëra tjera. Mu më pëlqen edhe brekt, me pazia që kemi në atë në Shkodër, gjithçka gatuj mirë. Ju e keni ndjekur gjyshe milionere, sigurisht. Çfarë këshillë të jepni gjyshes son, gjyshes Teuta, gjyshes son mrekullueshme shkodrane? Gjysheve, unë kam fatin që edhe 2 muaj, bëhem gjyshe. O, sa mirë. Kja është knajsia më madhe për mu, edhe për gjyshe tjera. Por, hala se kam prevu edhe e një që është tash. Po, një fjalë zemre, mund t'ja thush gjyshe të utës sot që ta mbështesësht në këtë finale? Për finale? Po. Gjyshes i uroj suksese, shnet e jeti i ranë rralt parë. Po. Edhe të fitoj, kush është me i mjeri? Nuk di. Okej, skena është për ty, Mugades. Faleminderit. Tu ja me taknu, mi
Bukadesh Çanka, e meriton këtë duart rokitje, e meriton këtë duart rokitje, gjyshja jonë e ardhshme, mbas dy muaj zë bëhet gjyshe, edhe ky ishte një live vërtet i bukur, të falenderoj shumë, ishte vërtet goja, si, ishte vërtet një kënaqësi. Faleminderit, suksese. Faleminderit, faleminderit juve. Bukadesh është një këngëtare shumë e mirë shodrane, që Gjyse ka filluar aktivitetin e saj si këngëtare deri më sot, ajo është e pandryshueshme. Edhe si këngëtare, edhe si njeri, kështu që më erdhi mirë kur e pash që do të këndonte sot. Okej, mbas këtyre momenteve, mbas kësaj atmosfere që u krijuan në kuzhinën tonë të madhe të gjysheve milionere, tash është një moment që mua më pëlqen shumë. Mua në fakt të gjitha momentet më pëlqejnë. Më pëlqen Ervin, të gjithë programi më pëlqen. Sa keq që prandaj këtu. Prandaj këtu. Sa keq që po mbaron kaq shpejt, është momenti i surprizave, momenti i dhuratave. Ty të pëlqejnë dhuratat Ervin? Sigurisht. Po sigurisht pëlqej, po pse? Po kush tu? Dhuratat i pranon dhe mbreti thon. Thot një fjalë urt popullore që e thonë gjyshet tona shpesh, po është vërtet. Dhe me që jemi tek dhuratat, unë dua të anuncoj tani që një set pjatash dhurat nga produksioni i programit tonë, i programit gjyshet milionere, do t'ju dhurohet 6 gjysheve tona që ta shpëndodhen atje tek balkoni ynë i famshëm. Ti gëzoni gjyshe? Sigurisht. Dhe nuk baron me kaq. Nuk barojnë këtu surprizat e dhuratat. Për vendin e dytë dhe të tretë që do zojnë gjyshet tona, produksioni gjysheve milionere i jep dhuratë gjithashtu edhe një set të mrekullueshëm enësh gatimi, të cilat jam i sigurt që gjyshet nuk do t'i heqin nga dora dhe do të gatuajnë pafundësisht, ato do bëjnë mrekullira. Sigurisht. Dhe sigurisht për gjyshen e cila do të jetë fituese e këtij edicioni, do të ketë një dhuratë gjithashtu, që do të përbohet nga një set pjatash, nga një set enësh kuzhine, dhe nga një set thikash profesionale, që do të duen gjyshe fituese, sigurisht për të prerë, do më thënë ato... Gjerat që do gatuaj. Sigurisht. Janë thika profesionale ato, nuk janë thika kështu, do si do. Kështu që, to ishin dhuratat. To ishin dhuratat, por unë kam një dhuratë akoma më të bukur, për hirë të tetës. Mos më thuaj që ke një set fikash për mua. Jo, ty do të t'jap një set me stuci ka dent. Okej, mirë, më pëlqen ideja. Kam një dhurat, kam një surpriz më sakt. Është me disë surprizës dhe dhuratës, por personalisht dhe në këtë moment për të treja gjyshet tona. Kështu që në këtë moment, gjyshet të Dashura, gjyshet Lefteri, gjyshet të Uta, gjyshet Vusha, unë dua që ju të mbyllë një sytë. Diçka po ndodh, për shkakun kjo është komplet jashtë skenarit, për shkakun vini bën këto, ja unë s'ja kam ide. Jam jashtë skenarit në këtë moment. Ja gjyshe Lefteria i mbylli, gjyshe të Uta, të lutem, gjyshe Vusha, bile se di çfarë, po i mbyll dhe unë syt. Mbylli dhe ti syt, mbyllni të gjithë dhe unë po ikin në shtëpi. Natën e mirë. Ju që na shihni mos i mbyllni. Okej, gjyshe Vusha, mbylli syt. Gjyshe të Uta i ka mbyllur, gjyshe Lefteria, okej. Edhe gjyshe Romiri i ka mbyllur. Edhe gjyshe Romiri i ka mbyllur. Tani qetë, urtë, mos i hapë një sytë, mos i hapë një sytë. Bajë një sytë mbyllur, gjyshe? Bajë një sytë mbyllur, gjyshe? Sytë mbyllur? Sytë mbyllur, okej, ja po vinë edhe tani tiganët. Po, sa t'i afroj produksion, se jam pak të rënda kutijat. Mos i hapë një sytë, mos i hapë një sytë, dhe hapini dhe shikoni dhe djathën tuaj. Të Vusha kërbani! Të mërtë në natë keqen! O të bëftër në natë të ndër ty! Pësëm rajnë në natë!
O, jeta ime! U të keqe nana mje, nën! Jatë marë që të keqe nana! E bukure ime, nëse bukure! E bukure ime, nëse! O, zemë, nënës! U ju marë të nana të keqe! Në gjanë matë bukur, dëratën matë bukur, i keni bananës! Pa, dektarëve! Shpirti nëns. O shpirtët e nëns. Ja, ja, kjo është Stefania ime e mençur. Kjo gatuan bashkë me nënën, bashkë me Gjyshe Lefteri. Besa Gjyshe Lefteri, Stefania e vogël. Stefania e vogël. E kjo është Stefania që ilustron edhe prallat që nëna shkruan në libra. Asa bukur. Asa bukur. Është edhe piktore. Pra e paske, mbesën edhe bashkëpunëtore për librat që botuan. Shumë bukur. Po, po, po. Gjyshe Teuta, kush të ka ardhur sot surprizë? Më kanë ardhur dy nipat e mi. Më duket sikur më ka ardhur e gjithë bota. Aha. Keqë. Si ke emrin ti? Arvi. Arvi? Ha. Arvi ta gëzosh po ti? Ergi. Ergi ta gëzosh edhe ju jeni dy nipat e mrekullueshëm të Gjyshe Teutës? I ka rrit nona që në momentin që kanë rrit. Mashallah, pa çfarë. Ju pëlqejnë gatimet e Gjyshe Teutës? Do jetë mjeku i arshëm. Maroni, ha? Vazhdon për mjeksi. Dukesh ti, ti dukesh ti. Gjyshe Teuta, mashallah, nipat... Faleminderit. Ima nana mirë, ha? Surpriza nipave ishte një nga surprizat më të bukur të jetës ime. Mbesa e Gjyshe Lefteris që gatuan dhe me Gjyshe Lefteris. Dhe bashkëpunëtore e ngushtë e Gjyshe Lefteris. Që Stefania, për irë vërtetë, Stefania, do jetë ajo që do të trashgoj gatimet e Gjyshe Lefteris, apo jo, Stefani? Ty të pëlqen, ti, kur gatuan Gjyshe Lefteria, ti i thua ndonjëherë, o Gjyshe Lefteri, pritë se jo dhe shumë krip, ose ki kujdes këtu se mund të digjet, ki kujdes këtu? Ndonjëherë i them. Ndonjëherë i thua se bën gabime dhe Gjyshe Lefteria. Bën gabime. Po mirë, ti ke gatuan ndonjëherë vetëm pa Gjyshe Lefterin? Jo. Jo, e do gjithmonë Gjyshe Lefterin aty. Çfarë pëlqen më shumë, ëmbëlsirat apo gjërat e kripura? Ëmbëlsirat. Ishte me tërmend një surprizë shumë e bukur, shumë e këndshme. Një surprizë nga vetë emri, surprizë, ka që e papritur sa vetëm këtë gjë nuk mendoja që do më vinte. Gjyshe Vusha me mbesat e veta. Kjo mbesa vogël, si ke emrin ti, zemra? Asja. Asja, ta gëzosh, po ti? Beana, ta gëzosh. E, si unë banë Gjyshe Vusha? E ka shpirt e ka më zemër. Të pëlqejnë ty ëmbëlsirat që bënë Gjyshe Vusha? Pa. Po ti e ndimon dhe njerë Gjyshe Vushën? Pa. Apo e ndimon Beana më shumë? Të dyja bashk. Të dyja bashk? Po ty, se unë pyeta pak më përpara ndi... Unë i hapi të latë e nalas. Dhe jo, edhe unë vdes për gatimet që bënë Gjyshe Vusha. Vdes, baroj, me zi presjet gatuaj. Po ti? Unë hap pilafin e nanës. Pilafin edhe me pak fasule, vdes gjagjivini. Po ti, Bana? Unë i hap gjitha në fakt, me surpres ditën e shtunë që të shkoj të haj nga duart e nanës. Ah, sa bukur, gjithmonë për fundjavë. A ju që gocës, kjo është me qunit. U lumturova, u gëzova, nuk di ta shpjegoj. Do t'i përshëndesim, do t'i puthim fort nipat dhe mbesat e tre gjysheve tona. Ju kemi gjan. Edhe ne, ju duam fort, ju duam qatë për gjyshet për najnini pak neve. Falemderit për surprizën, falemderit për lullet dhe le t'i rikthehemi sfidës. Do gatuaj. Tani? Nga dhe në që do gatuaj. Keqë, nana, falemders. Falemders, me nana. Nështë falë. Por cilë do t'jenë tëftuarit e natës sotme? Këtë, du t'a mësojmë pas pak.